Qyteti antik i Butrintit, 20 km nga Saranda, është ndër rasetet më të rëndësishme që tregojnë lashtësinë e vendit tonë. Me ndihmën e Ugert Hoxhës, ciceronit të Butrintit, vendosëm të njihemi me zonën arkeologjike, me historinë dhe mistikën e objekteve kryesore. E para që ndeshim, është Shkulla Veneciana. Shkulla Veneciana është ndërtuar në shekullin e 16, në mes të shekullit 16, për të zvendësuar funksionin që kryente kalaja mesjetare e Butrintit që ndodhej në akropolin e Butrintit, në kodrin qendrore të Butrintit. Ajo është ndërtuar nga garnizoni venecian që sundonte Butrintin dhe Korfuzin njëkohësisht. Kulla ka dhe një arkitekturë të jashtëzakonshme. Kati i parë i kullës është i mbushur me dhe ka këto kënde diagonale që ti rezistoj goditjeve të artilerisë dhe ka dhe dy kate banimi që shikoni me dritaret e vogla që përdoreshin për të mbrojtur territorin e kullës nga të katërt anët. Në këmbët e kullës veneciane ne shikojmë rënojat e një kompleksi terme romake. Ky është më i afërti me hyrjen dhe vjen nga periudha e shekullit të dytë mbas Krishtit. Në Butrint veç këtij termi janë zbuluar edhe 19 të tjerë. Ato kanë pasur funksion të ngjashëm me hamamet apo spa-at e kohëve të sotme. Ky kompleks shërbente për pastrimin, relaksimin, socializimin e qytetarëve të Butrintit romak. Ishte i përbërë nga disa dhoma, furnizoi me një sistem ngrohje ku digjej qymyr edhe dru në zonën ku ndodhen shkallët e tanishme pak a shumë. Ndërtoi një zjarr. Me kalimin e kohës ai zjarri do ngrohte gjithë godinën. Ajri i ngrohtë edhe tymin që prodhoi nga zjarri kanalizoi në nivelin e dyshemes së ngritur. Neve tani shikojmë dy nivele te cepi i dhomës kryesore të termës, ndodhet niveli i ngritur i dyshemes. Ky sistem quhet hipokaust, që përkthehet me termin mbi zjarr. Ajri i ngrohtë dhe tymi kalonin poshtë dyshemes e ngrohnin dyshemen, gjithashtu kishte edhe tubo prej argjile në pjesën ansore në muret e godinës dhe ajri i ngrohtë me tymin ngrihej edhe nëpërmjet këtyre tubove dhe ngrohte gjithë dhomën. Kjo dhomë arrinte një temperaturë mendohet 50 deri në 55 gradë dhe ishte një dhomë për të djersitur me ngrohtësi dhe me avull. Qytetarët romak që vinin për të vizituar termat nuk futeshin më një herë të kjo dhomë. Mbasi zhvisheshin në dhomën që quhet apoditerium, ata mbulonin trupin e tyre me vajra dhe futeshin tek dhoma që këtu është dhoma e mesit me dyshemen e mbuluar me barë të tharë. Ajo që quhet tepidarium ishte dhoma e vakët. Kishte një temperaturë rreth 30 gradë Celsius, ishte dhoma zakonisht më e dekoruar e kompleksit të termave, me piktura murale, me statuja të shtrenjta, me dritare të vogla në çati që lejonin futjen e dritës. Procesi terapisë dhe larjes së trupit zgjaste shumë. Me qëllim evitimin e shoku termik, ata qëndronin disa minuta në dhomën e vakët dhe më pas hynin tek ajo me temperaturë 55 gradë Celsius. Mbasi futeshin tek dhoma e nxehtë dhe filloni procesin e djersitjes, njerëzit futeshin tek kjo vaska e vogël gjysmë rrethore me ujë të ngrohtë për të shpëlarë. Pastaj kalonin përsëri tek dhoma e vakët për të ulur pak temperaturën e trupit dhe që andej kalonin tek ajo që ishte dhoma e ftohtë, frigidarium është termi teknik për atë dhomë, ndodhet në fund të termave, është mbuluar me atë dyshemen me një shtresë plastike dhe çakëlle. Poshtë dyshemes ndodhet një mozaik bardezi me motive gjeometrike. Ajo ishte një pishinë mbuluar me ujë të ftohtë, që shërbente për të mbyllur poret mbas gjithë procesit të pastrimit, për të tonifikuar muskujt edhe sistemin kardiovaskular. Ndërsa këtu ndodhet kompleksi ku kryeshin pagzimet, ndërtuar në epokën bizantine. Pagzimoria më e madhe ndodhet brenda katedrales Hagia Sofias në Stamboll, e dyta më e madhja ndodhet në Butrint. Është ndërtuar në mesin e shekullit 6, mbi rënojat e një terme romake të shekullit të dytë mbas Krishtit. Tre herë në muaj këtu me praninë e peshkopit të Butrintit kryeshin ritet e pagzimit. Njerëzit pagzoheshin, futeshin brenda në pusin e furnizuar me ujë të ngrohtë nga strukturat e mëparshme të termave romake, kalonin në përderën në anën e majtë të strukturës tek dhoma tjetër e cila është gjithashtu e mbuluar me mozaik, pasi mbuloheshin me një rrobë të bardhë, vazhdonin shtegun ceremonial për tek bazilika e madhe e Butrintit, ku ishte edhe komuniteti krishterë që i priste. Ne kemi një shfaqje grafike të kjo tabela se si duket
si shemeja e pagzimores me mozaikun, ku kemi motive floreale, kafsh, shpend, bim, motive geometrike, gjitha të ngarkuara mbi simbologjinë e krishterë të numrit 8. Numri 8 ishte një numër shumë i rëndësishëm në doktrinën ose gjithashtu edhe në estetikën e krishterë. Është numri që simbolizon një fillim të ri, simbolizon parajsën, fillimet e reja, simbolizon vetë Jezu Krishtin. Në zemër të qytetit antik, ndodhet teatri ndërtuar në shekullin e 3 për para Krishtit. I financuar nga të ardhurat që mblidheshin tek faltoria e hyut Asklep, që ndodhet në basë meje. Godina është një version romak i strukturës originale, është ndërtuar rreth shekullit të parë dhe të dytë mbas Krishtit. Struktura originale është e shekullit të 4 dhe të 3 para Krishtit. Kjo ishte zona ku grumbulloheshin ofertat dhe shpaloseshin thesaret e hyut. Struktura ishte e përfshirë brenda një strukture më të madhe të shenjtë. Tempulli i hyut Asklep ndodhet mbi teatrin dhe mbi faltoren. Shikoni rënojat me gurët e mdhenj kuadratik, kurse vetë teatri është ndërtuar në një fazë të më vonshme. Ne veçëndrojmë një strukturë druri, siç mund ta shikoni tani. Kjo nuk është pjesë e strukturës origjinale të teatrit. Tani kjo mbulon atë që quhet orkestra, zona rrethore në qendër të teatrit. I përdorim këto strukturat e drurit sepse rreth shekullit 4 mbas Krishtit ka ndodhur një tërmet shkatrimtar që ka shkatruar këtë pjesë të qendrës së ulët të Butrintit. Tërmeti i shkaktoi braktisjen e kësaj zone dhe me kalimin e viteve u grumbulluan materiale dhe gur mbi teatrin. Teatri u rizbulua në kuadër të një misioni arkeologjik të drejtuar nga Luigi Maria Ugolini, një ish oficer italian në 1928. Kur u rizbulua, dole në sipërfaqe shkallët. Neve tani mund të shikojmë 13 radhë të shkallëve që mbijetojnë nga teatri. Në fazën e tij më të mirë, teatri ka patur 19 shkallë. Ciceroni na tregon se si ka qenë arkitektura e teatrit me një kapacitet prej 2500 personash. Në radhën e parë, zakonisht ndronte ulur paria e qytetit, njerëzit më të rëndësishëm uleshin në qendër dhe sipas nivelit shkallës së rëndësisë ata shpërndaheshin në shkallët e tjera. Duke ndjekur të njëjtin parim, përdoreshin edhe nivelet më e mësipërme të teatrit. Në këtë teatr organizoheshin shfaqje teatrale, konkurse muzikore, mbledhje politike dhe në fazat të tjera të më vonshme, kur Butrinti kthehet në një qytet romak, mund të jenë organizuar edhe shfaqje gladiatorësh. Veç eventeve të ndryshme argëtuese, në teatr kryeshin dhe rite të mistershme. Pasi prantin, ndodhej dhe tempulli. Shumë nga aktivitetet që kryeshin këtu ishin pjesë e aktiviteteve që kishin të bënin me funksionet shëruese të tempullit. Njerëzit që vinin në Butrint për të shëruar, për të marrë asistencën e faltores dhe priftërinjve të hyut Asklep, ndodhte që duhet të performonin edhe ndonjë lloj shfaqje që ishte pjesë e ritualit të pastrimit. Kjo është porta e Luanit. Arkitektura e saj është shumë e veçantë dhe u ndërtua nëpër masa të vogla për një qëllim. Për të mbrojtur hyrjen në qytet, për të zvogëluar për masat e portës, për të bërë më të vështirë hyrjen në qytet nga ana e sulmuesve dhe më të lehtë mbrojtjen nga ana e mbrojtëve. Kjo është një periudhë në historinë e perandorisë bizantine ku ndodhin ato që quhen dyndjet slave dhe dyndjet avare. Mbritëm në pikën më të lartë të qytetit antik. Kjo është ajo që ne quajmë Akropoli, pjesa më e lartë e qytetit, rreth 44 metra mbi nivelin e detit. Mbas nesh ndodhet kalaja e rindërtuar veneciane, përdore nga garnizoni venecian, nga komandanti i garnizonit venecian. Mendohet që duhet ketë patur edhe zona banimi për personelin që shërbente në Butrint. Është e fortifikuar me kula, është e rindërtuar nga misioni arkeologjik italian, bazuar në materialet originale që janë gjetur në shtrirjen e pjesës së sipërme të kodrës së Butrintit. Po ashtu edhe mbi planimetrin original të kalaja përfshihet edhe muzeu i Butrintit, i cili është restauruar në 2005. Në muze ndodhen të dokumentuara fakte historike të këtij qyteti. Në ambientet e kalas veneciane të Butrintit është i përfshirë edhe muzeu i Butrintit. Aty ruhen mbetjet arkeologjike që janë zbuluar në Butrint dhe në zonat rreth e qarë Butrintit, si Finiqi ose kodrat që rrethojnë Butrintit.
objektet vin nga një periudhë kohore prej të paktën 3200 vjetësh, në disa raste akoma edhe më të lashta. Është muzeu është i pasur me shumë materiale origjinale, duke u nisur nga veglat e thjeshta të punës, veglat jetës së përditshme, armë, monedha, pjesë statujash, bustesh, të gjitha me një vlerë të lartë historike. Kemi shkuar në fund të qytetit antik, ku spikat madhështia Deas. Ndalesa e pamungueshme është një fotografi përballë bustit asaj që njihet si Dea e Butrintit, emërtimi i saj i parë, ndërkohë faktikisht bëhet fjalë për perëndinë e diellit, hyun Apollon. Është gjithashtu imazhi më i njohur, më i famshëm, më emblematik i antikiteteve shqiptare dhe sidomos imazhi i Butrintit. Parku vizitohet masivisht në verë nga turistë vendas dhe të huaj. Drejtori Eri Sulo tregon se punohet shumë për mirëmbajtjen dhe vizitueshmëria është rritur. Pritshmërit gjatë këtyre viteve kanë qenë të larta, sidomos për vizitorët e cilët kanë qenë duke u rritur numri, duke shënuar dhe vitin rekord 2019 me një vizitueshmëri prej 236.000 vizitorësh, por që viti pasardhës e kaloi në një rekord tjetër të ulët historik me 36.000 vizitorë, sepse pandemia pati ndikimin e saj dhe me mbylljen e kufive. Por edhe pse Butrinti, le të themi, u izolua dhe Shqipëria u izolua në procesin e pandemisë, pritshmëritë janë gjithmonë në rritje. Ne përpiqemi që të arrim standardet e duhura dhe shërbimet e duhura për turistët që zgjedhin të vizitojnë Parkun Kombëtar të Butrintit. Kemi kaluar pritshmëritë e këtij viti për sa i përket vizitueshmërisë, sepse krahasimisht me vitin 2021, në 6 mujorin e parë të cilat ne i përdorim si pika referencë për statistika, ne kemi patur 10.000 vizitorë. Ndërsa këtë 6 mujor ne kemi shënuar rreth 22.000 vizitorë, pra gati 107% rritje.